në këto 7 vite. Ndaj, e gjithë vëmendja jonë, e gjithë fokusi ynë, e gjithë përqendrimi ynë tani është tek e ardhmja. Është një ekonomi e fortë dhe një Shqipëri e fortë. Ndaj, Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar janë vendosur të paraqesin platformën ekonomike ta konsolidojnë atë kudo në për Shqipëri. Ne do t'i fitojmë zgjedhjet së bashku me shqiptarët, do t'i kthejmë qeverisjen vendit dhe do të kemi në fokusin tonë ringritjen ekonomike dhe ndërtimin e një ekonomie të fortë për shqiptarët që të prodhojë mirëqenie dhe vende pune. Ky do të jetë përqendrimi i gjithë energjive tona. Ne nuk do të humbasim asnjë sekond me gropat dhe kurthet e një qeverie të dështuar në largim, por do të përqendrojmë të gjithë energjinë tonë të Partisë Demokratike, të aleatëve tanë, të Opozitës Bashkuar tek fitoria e zgjedhjeve të ardhshme dhe zgjidhja e krizës së rëndë ekonomike, duke ofruar planin tonë, masa tona shqiptarëve dhe duke ndërtuar bashkë me shqiptarët rrugën e daljes nga kjo krizë për t'ju kthyer ekonominë dhe Shqipërinë shqiptarëve. Ju faleminderit. Zoti Bashkëtore, nuk pati ndryshime të mëdha do të thonë. Ky ka qenë komunikimi i shkurtër i zotit Basha pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike.